3, njeri ka 1, 1.5 i bje. Shumica e këture biznesëve që... Po të flasim, po jemi për të flasim. Ate 20 milion që... Ate 20 milion që... Dhe ata që qesin banane do të kalojnë. E shfilimi. Jo, pra kemi njërë. Sot nuk diskutojnë banane, mërë. Nuk e ka 20 milion. Po do t'i kalojnë, mërë. Po do t'i kalojnë, mërë. Olti. Po 365 ditë që punon biznesi. I bje që aji të bëj avërsisht 1.600.000 lek të vjetra në muaj. Do t'i bje 20.000 lek atë gjiron ditë. Se për 30 ta shi, qa më diskutojnë që do mbetë në 60.000 më fërë. Ja, vedhë një sekundë, se tha diçka Gjula Medi, tha që në këto shpenzime, a mund të më shpjegosh që? Të zbritshme. Si, ja? Atër... Po se është subjekti të atimin bitarë, nga t'i zbrejse, më i zonjë. Atër...